الله لا سوى صوت. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لا يخرج الله أضغانهم؟ أمندوين أتا që kanë sëmundje në zemër, mundje në dyshimit dhe të nifakut hipokrizis, është fjara për munafikët. Pra, amendojnë munafikët se Allahu lartësuar nuk do të nxjerr inatin dhe smirën që kanë ata në zemër kundrejt islamit dhe muslimanve? Allahu lartësuar pa tjetër do t'i dalloj munafikët nga të tjerët, do t'i dalloj të mirët nga të këqijt. Të mos mendojnë ata që kanë smundje në zemër, marad, smundje në dyshimit dhe të nifakut, se Allahu lartësuar do t'i lëj pa u dalluar nga të tjerët. Përkundrazi, Allahu lartësuar do të nxjerrë smirën, inatin dhe urrejtjen, armisin që kanë ata në zemër kundrejt muslimanve, kundrejt islamit dhe muslimanve. Do t'i dalloj Allahu lartësuar të mirët nga të këqijt. Allahu subhanahu wa ta'ala ne ka bërë të ditur në Kur'an cilësit dhe veprat e munafikve. Në surën Tawbe, Allahu lartësuar ka përmendur shumë veprat të tyre, ka përmendur cilësit të tyre. Edhe në vende të tjera në Kur'an, Allahu lartësuar ka përmendur cilësi dhe veprave të munafikëve. Është një sure në Kur'an që quhet El Munafiqun, hipokritët, që flet gjithashtu për cilësitë dhe veprat e munafikëve. Surja e Tawbe quhet El Fadiha, demaskuesja. Shkak se kjo sure i ka demaskuar, i ka turpruar munafikët. Në këtë sure Allahu lartësuar ka përmendur cilësitë dhe veprat e munafikëve. Gjithashtu Allahu lartësuar do t'i dalloj, do të bëj që të shfaqen ato që kanë munafikët në zemër, shfaqet inati, smira, armiqësia që kanë munafikët në zemër kundrejt islamit dhe muslimanëve. Dhe kështu që ata dallohen nga njerëzit e mirë, nga besimtarët e mirë. Do të bëj Allahu i lartësuar që të shfaqen këto gjëra me provat. Allahu i vë në sprovë njerëzit. Ata që kanë smundjen e nifakut, hipokrizisë dhe dyshimit në zemër, do shfaqen. Masi kanë deklaruar islamin me gojë, do dezertojnë kur bien provat. Do kthehen prapë, do e lënë islamin. Pas për me anë të sprovave që bien, Allahu lartësuar i ndan të mirët nga të këqijt, i dallon të çiltërtit në besim nga hipokritët. Ka thënë Allahu lartësuar në Kur'an, hatta yemiza al-khabitha min at-tayyib, derisa Allahu lartësuar t'i dalloj të mirët nga të këqijt. Gjithashtu Allahu lartësuar thotë në Kur'an, Alif Lam Mim, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Alif Lam Mim, a menduan njerëzit se do lihen të thonë besuan dhe të mos vihen në provë? Fela ya'lamanna Allahu alladhina amanu, fela ya'lamanna Allahu alladhina sadaku, wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allahu lartësuar do të bëjë që të dallohen të çiltërtit nga gënjeshtarët. Të bëjë Allahu lartësuar që të dallohen njerëzit e çiltër nga ata që janë gënjeshtarë, nga ata që nuk janë të çiltër në besim. Kështu që edhe me anë të provave, me anë të sprovave, Allahu lartësuar do të bëjë që të dallohen ata që kanë dyshim, që kanë smundje, që kanë inat, kanë smirë kundrejt islamit dhe muslimanëve në zemër, pra që dallohen munafikët. Kjo është një nga urtësitë e sprovave që lëshon Allahu subhanahu wa taala. Me sprovat, ata që kanë besim rrënjosen më fort në fe, forcohen më shumë, i forcon më shumë Allahu lartësuar. Dhe ata që kanë smundje, që kanë dyshim, që kanë lëkundje, shfaqen ato që kanë në zemër. Pastaj në vazhdim Allahu subhanahu wa ta'ala thot: "Wa law nasha'u la'araynakahum fala'araftahum bisimahum wa lata'rifannahum fi lahn al-qawl wallahu ya'lamu a'malakum." Po të dëshironim ne, do t'i tregonim ata ty me do t'i tregonim ata ty se kush janë. Do t'i tregonim në mënyrë caktuar se kush janë ata, me sheja që ata do t'i kishin të dukshme. Walau nasha'u la'araynakahum fala'araftahum bisimahum. Po të dëshironim ne, do t'i tregonim ata ty se kush janë ata persona vetë. Edhe ti do t'i kishe dalluar me sheja që do t'i kishin ata, sheja të dukshme. Por Allahu subhanahu wa ta'ala të bëri diçka të tillë. Se Allahu lartësuar pëlqen që
njerëzit janë të maskuar, që ne muslimanët të gjykojmë njerëzit sipas asaj që shfaqin, ndërsa të fshehtën e njerëzve t'ia lëmë në dorë të Allahut subhanahu, t'ia lëmë në dorë Allahut subhanahu wa taala. Sikur dëshironte Allahu, do a tregonte muslimanëve se kush janë munafikët, edhe do t'i dallonin muslimanët me shenja të dukshme. Por Allahu i lartësuar nuk e dëshiroi diçka të tillë, sepse ai pëlqen që njerëzit të jenë mbuluar, të maskuar, dhe që muslimanët i gjykojnë njerëzit sipas asaj që shfaqin, ndërsa të fshehtën e di Allahu. Prandaj ne i gjykojmë njerëzit sipas asaj që shfaqin. Të fshehtën e njerëzve, në jetën e tyre, ato që kanë ata zemër, janë lëmë dorë Allahut të lartësuar. Siç ka thënë dhe profeti sallallahu alaihi wasallam në hadith, "Wa hisabuhum ala Allah." Dhe llogari njerëzit do t'japin tek Allahu. Allahu do t'i marrë në llogari njerëzit për ato që kanë zemër. Allahu di jo vetëm të dukshmen e njerëzit, por edhe të fshehtën e tij. Ai e di se çfarë fshehin njerëzit në zemrat e tyre. Wa la ta'rifannahum fi lahn al-qawl. Ti do t'i dallosh ata në ato që shfaqin, në fjalët e kota që i shfaqin dhe që tregojnë qëllimet e tyre. Pra me gjithë këto, munafikët dallohen me fjalët e kota që shfaqin dhe që tregojnë qëllimet e tyre. Fjalët që nxjerrin munafikët tregojnë qëllimet e tyre, sepse njeriu me gojë nxjerr atë që ka në zemër. Kush ka nifak në zemër, do të shpëtojnë fjalë që tregojnë qëllimin e tij të keq, që tregojnë dyshimin dhe hipokrizinë e tij. Prandaj përmendet se Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ka thënë: "Ma asarra ahadun sariratan illa azharaha Allahu ala safahati wajhi wa falatati lisani." Nuk ka njeri që fsheh diçka në zemër vetëm sa Allahu lartësuar ka për ta shfaqur në fytyrën e tij dhe në fjalët që i shpëtojnë në gojë. Kështu që munafikët mund të kuptohen dhe nga fjalët që u shpëtojnë. Nga fjalët që shprehin kuptohet që ata kanë smirë për Islamin dhe muslimanët. Që ata ushqejnë urrejtje, inat, smirë në zemër kundrejt Islamit dhe muslimanëve, që ata kanë dyshim. Allahu na ruaj nga gjendja e munafikëve. Wallahu ya'lamu a'malakum. Allahu i di veprat tuaja. Allahu i di veprat e atyre që i binden atij, dhe i di dhe veprat e atyre që kundërshtojnë atë. Dhe ai do të shpërblejë secilin sipas veprave të tij. Kush ka punuar mirë, do të gjejë mirë tek Allahu i lartësuar. Kush ka punuar keq, do e ketë llogarinë ke Allahu, do marrë ndëshkimin ke Allahu subhanahu wa ta'ala. Kështu që fjala Allahu të lartësuar, Wallahu ya'lamu a'malakum, Allahu i di veprat tuaja, është paralajmërim që njerëzit të dinë se Allahu e di fshehtën e tyre, Allahu i di zemrat, Allahu e di gjithë shka që bëjnë njerëzit, që ofse dukshme apo e padukshme. Dhe Allahu i lartësuar do i marrë llogarinë njerëzit për veprat e tyre në ditën e gjykimit. Ata që kanë bërë vepra të mira do gjejnë shpërblim dhe mirësi, e ata që kanë bërë vepra të këqija do marrin atë që u takon, do marrin ndëshkimin e Allahut subhanahu wa taala. Elus Allahun që të na ruaj nga nifaku, na ruaj nga gjendja e keqe munafikëve. Allahu shpëlefet mira, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad.